Mirë, do të ndalemi tani përsa i përket edhe kushteve atmosferike në vend, ku duhet të theksuar se gjatë ditëve të fundit kemi rreshje dendrua të dëborës, sidomos në pjesën veriore dhe juglindore të vendit. Por si do të jenë temperaturat dhe moti sot gjatë ditëve të festave, por edhe gjatë ditëve në vijim? Anira Gjoni është nga i gjem specialiste në këto momente. Përshëndetje, zonja Gjoni. Përshëndetje. Atëherë kemi ulje drastike të temperaturave të ditës sot, me sa gradë shënojmë, si në kryeqytet, ashtu edhe në qytetet tjera të vendit? Atëherë dita e sotme, mëngjesi sotëm ka regjistruar temperaturat më të ulta për sa i përket këtyre dy javëve. Në Bregdet kanë regjistruar minimale 2 gradë, maksimalet e ditës presim që të shkojnë në 12 gradë. Në zonat e ulta minimalet kanë regjistruar minus 2 dhe në mesditë presim që të shkojnë deri në 10 gradë. Dhe në zonat malore kanë regjistruar minus 8 në mëngjes dhe gjatë ditës presim që të shkojnë deri në 4 gradë. Duke filluar nga dita e nesërme, presim që të kemi një rritje të këtyre temperaturave, por dita e sotme do të shoqërohet pra me më të kthjellët të qëndrueshëm, me temperatura të ulta dhe do të jenë prezente ngricat edhe në akset rrugore dhe duhet patur kujdes. Ndërsa duke filluar nga dita e martë, pra dita e nesërme, do të kemi rikthimin e rreshjeve në formën e shiut dhe dëborës në të gjithë territorin e vendit. Rreshjet fillojnë gjatë mesnatës së sotme, po ditën e martë nga mesdita dhe pasdita do të kenë intensitetet më të larta dhe qarqet si Shkodra, Kuksi, Dibra, Vlora, Gjirokastra presim që të kemi rreshje intensive dhe lokalisht shkojnë shumë intensive, shoqëruar këto edhe me shtrëngata. Pra duhet patur kujdes në këto qarqe. Pra kemi rreshjet e dëborës edhe në qarkun e Gjirokastrës? Jo, do të jenë në formën e shiut, ndërsa në zonat malore të këtyre qarqeve, në lartësitë mbi 600 metër, do t'i kemi në formën e dëborës. Ndërkohë në kryeqytet si do të jenë temperaturat sot, por dhe nesër që është edhe 28 nëntori pavarësia e vendit? Atëherë temperaturat në kryeqytet sot në 7 mëngjesit ka regjistruar minus 1 gradë dhe gjatë ditës presim që të shkojnë në vlerat e 10 gradë Celcius. Kjo do të jetë nga diku nga mesdita, nga ora 14 le të themi. Tashmë duhet mësohemi me këto temperaturat të ulta pas rreshjeve të dëborës që kanë përfshirë vendin? Duke filluar nga dita e nesërme edhe përgjatë javës do të ketë një rritje graduale, pra do të shkojmë në vlerat në kryeqytet minimalet në 9, 8 do të jenë gjatë këtyre ditëve, ndërsa maksimalet mund të shkojnë deri në 13 deri në 15 gradë. Por do të jenë në ditë me rreshje shiu edhe për kryeqytetin. Në malin e Dajtit mund të kemi rreshje në formën e dëborës, po në qytetin e Tiranës nuk presim që të kemi dëborë. Rreshjet do të vazhdojnë për ditën e martë dhe të mërkurë, të enjten do të jenë të dobta dhe lokale, të premten presim që të mos kemi rreshje, pra ndërprerjen e tyre dhe rikthimin e tyre sërish në fundjavë. Ndërkohë në pjesën veriore të vendit aktualisht nuk ka rreshje dëbore apo vetëm në zonat le të themi më të thella? Sot nuk presim që të vazhdojnë rreshjet, pra ato sasi që kanë rënë të rreshjeve dhe bora ka krijuar një shtresë në disa zona. Gjatë ditës së sotme nuk kemi rreshje, nesër presim që të kemi rreshje dhe në Shkodër presim që të kemi shumë, pra do të ketë rreshje intensive dhe shumë intensive lokalisht, çka do të thotë se mund të shfaqen problematika edhe me në qytetin e Shkodrës për sa i përket përmbytjeve urbane ose vërshimeve të lumenjve të vegjël malor. Dhe gjithashtu në Alpe, në veri do të jenë në formën e dëborës. Pra, rreshjet e dëborës do t'i lënë vendin në rreshjeve të shiut? Do t'jenë të kombinuara. Në këtë po mundojmë të shpjegoj që në qytet, në Shkodër do t'ketë rreshje shiut, ndërko që në zonat malore do t'ketë rreshje në formën e dëborës. Ndërko, në krahasime vendet tjera të rajonit, në çfarë rrymë atmosferike është përfshirë Shqipëria? Është një i ftohtë i cili ka ardhur gradualisht, po vjen nga veriu, pra dhe zbret drejt jugut. Është i gjithë rajoni në të njëjtat kushte sinoptike, nuk është se jemi vetëm në vendi ynë. Ishin të pritshme kjo rënje drastike e temperaturave në muajin tetor, duke qenë se jemi në fund të muajit, më falni, nëntor? Po, sigurisht, muaj faktikisht vjeshta si vjet ka pasur, na ka përkëdhelur dhe kemi pasur një mot të ngrohtë. Ishin dy muaj shtator dhe tetor
ku u thyen edhe rekorde globale për sa i përket temperaturave maksimale të cilat ishin më të larta, pra kemi pasur 2 muaj të ngrohtë dhe pritej që në fund të nëntorit, sigurisht fillimi i dhjetorit, që është edhe stina e dimrit, të kishte një rënje të temperaturave. Nëse i rikthehemi historisë, muaji nëntor në Shqipëri ka pasur gjithmonë shumë rreshje, si në formën e shiut, ashtu edhe në formën e dëborës, dhe në zonat malore, mesi i nëntorit gjithmonë i gjente të mbuluara me dëborë. Kanë qenë vitet e fundit, të cilat ka pasur mungesë të këtyre rreshjeve dhe ka qenë anomali mungesa e tyre. Pra nëntori i thatë pa rreshje ka sjell gjatë këtyre viteve të fundit problematika për sa i përket sektorëve si bujqësisë për shkak të thatësirave, pra në bujqësi, në energjetik, në turizëm dhe ky vit i cili u shoqërua me rreshje shiu dhe tashmë edhe me dëbor do të jetë thjesht kthim në normalitetin e klimës së vendit tonë. Zonja Gjoni, mund të themi se zyrtarisht tashmë jemi në dimër pas atyre temperaturave të larta që përfshiu vendin tonë deri pothuajse në javët e para të muajit nëntor? Po, normalisht këto temperatura të cilat ne po jetojmë gjatë këtyre ditëve janë temperatura normale për sa i përket stinës së dimrit. Ndërkohë, për të rikthyer edhe një herë fillimit nesër që është festa e 28 nëntorit në Tiranë, do të rikthehen në rreshjet apo jo? Po, do të fillojnë që sonte në mesnatë dhe do të jenë të dobta në fillim dhe më pas gjatë ditës nesër do të arrijnë në Tiranë edhe në nivele mesatare. Zonja Gjoni, unë ju falenderoj, ishte kënaqësi ditën mbar. Faleminderit juve, ditën mbar gjithashtu. Faleminderit, ishim me specialistën e IGEUM, zonjën Anira Gjoni, përsa i përket edhe motit në vendin tonë sot, por edhe nesër dhe në ditët në vijim, ku pritet tashmë që rreshjet e dendura të dëborës që përfshin pjesën veriore dhe juglindore të vendit, do të zvendësohen nga rreshjet e shiut, jo vetëm në kryeqytet, por dhe në qarqe të tjera, ku pritet që një intensitet i lartë i rreshjeve të jetë në qarkun e Shkodrës.